ne kundër ekipit Akademia Pandef, kundër ekipit i qëllonsh Luftarake, nuk u përgjidhëm ashtu si që duhet, në mungoshim ato në kombinime që i bëshim 20 metrëshin e golit kundërshtarit, nuk kishim ide si ta shpërthimat mbrojtjen e Akademia Pandef. Krijuam disa gjysëm raste të cilët nuk i realizuam, brengosën fakti se ne edhe nuk krijuam aq shumë raste, ashtu që rezultati asaj është e humbje. E thate dhe vetë që brengos fakti që realisht sot Shkëndija nuk i ngjante vetes. Po, unë kure kisha për këto kombinime, dhe me thonë, tentoshim ma shumë të luim ka Messi, ku ishte rëndë të përtojmë. U dhashën këshil në paust që të provojmë ka onash, të luim ma shpet, të i formojmë ato trekonshet me të cilët ne në kampionate dhe edhe kemi shënu shumë gola, mos shpetojmë ndodhje kundër të jesën 3 pikë diferencë prej Vardarit në pret luje ardhshme dhe sigurisht se duhet të fitohet e ndeshje. Pikrisht, kjo humbje sërish lënë Shkëndijën në vend të parë me 3 pikë përsi dhe vinë dy ndeshjet e fundit. Mund skuadrat ngrihet dhe është mirë që kampionati përfundon, thjesht merret maksimumi në dy ndeshjet që pasojnë? Po për ne është mirë se dy ndeshjet e fundit ti fitojmë. Ne do të bëjmë çmos ti fitojmë. Basatin e problemeve që kemi pas gjatë kampionatit, e kom fjallën për lëndimet, besoj që do vje shumë mirë kjo pa ust, ku do duhet të konsolidohana, të analizim këtë kampionat ku kemi gabu edhe sa më të gatshëm të presim kampionatin tjetër, gjysëm kampionatin tjetër.